Alexia Peleshi ndryshon lukun, çmende ndjekësit identike me Beatrix. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Alexia Peleshi bëri bujt të madhe me mbishkrimin Complicated e komplikuar duke bërë që të gjitha komentojnë lidhjen e saj me Romeo Veshajn, me të cilin nuk janë shfaqur publikisht për disa kohësh. Ndërsa këtë herë Alexia ka befasuar të gjithë me pamjen e saj teksa ka lyer vlogo dhe duket shumë e ngjashme me Beatrixin. Ajo publikoi përgjigjet në për story duke shkruar: "Jalla, as me nonën e babën tim nuk më kanë krahasuar kaq shumë, sa kam qeshur." Ajo gjithashtu postoi story ku ndjekësit i kërkonin të hynte në Big Brother VIP në vend të Trixës për të parë adonjije nga Donaldi, siç bëri dashuria e saj javë më parë me binjakun e tij. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.